Sizlerde sigara var investime në kapitalin njerëzor. Këtu kemi ca mendje të ndritura. Unë jela shumë impresionuar pra kur i mora intervistë. Kam padyshim disa prej tyre kanë ide interesante për startup-e. Kështu që këtu ne mundohemi të diskutojmë edhe për çështjet e startup-eve, pra se si ngrihet një startup. Ta angjëllusit, ta një designer. Një mix team. Nuk ka profesion më të mirë se ky, edhe për ju që trajnimi këtu edhe për Shqipërinë të përfitojë. Sigur një pik prej asaj që kanë sot në botë, të derdhe të Shqipëri. Këtu ka mundësi të pafundme për gjithë rinin. Përvjetor, gazeta me përvjetorët ndryshëm të pavarësisë. Të pavarësisë. Problem solvers. Ishte... Faleminderit. Faleminderit. Mirupafshim.